Në Tiranë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi sot raportin mbi zgjedhjet parlamentare të vitit të kaluar. Komisionerët hodhën poshtë kritika drejtuar komisionit nga politikanët, duke theksuar se partitë e mëdha politike i shkaktuan vetë problemet gjatë procesit zgjedhor nga ethet e konkurrencës. Raporti i KQZ-s mbi zgjedhjet del në një kohë kur presidenti Bamir Topi po bisedon me partitë politike për zgjidhjen e krizës politike që është shkaktuar nga mosmarrveshjet dhe qëndrimet e ndryshme mbi zgjedhjet. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi sot raportin vjetor mbi procesin zgjedhor të 28 qershorit të vitit të kaluar. Komisionerët diskutuan hollësirat e raportit mbi cilësinë e procesit zgjedhor, veçanërisht për kartat e identifikimit të shtetasve dhe të drejtën për rinumërim të votave me kërkesë të dy komisionerëve. Kur e kemi marrë këtë vendim, e kemi marrë të bindur ligjërisht, profesionalisht, me ndërgjegje të plotë që e drejta është kështu si themi ne. Nuk ju takon dy antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të kërkojnë rinumërim dhe rivlerësim të votave mbar të gjitha të gjithë qytetit. Nuk është ashtu siç e kemi interpretuar ne. Përveç kësaj, jemi në kushtet kur të paktën unë e ti kemi qenë gjyqtar. Jemi në kushtet kur vendimi jonë është lënë në fuqi nga kolegji zgjedhor. Pra është konfirmuar si një vendim i drejtë dhe i bazuar në ligj. Komisioneri Klemens Guri hodhi poshtë kritikat e partive ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për mosveprim, duke thënë se në ngritjen e komisioneve dhe grupeve të numërimit sipas tij, problemet u shkaktuan nga vetë partitë politike. Është dhe ka vetëm një defekt, themi këtë mes, se janë partitë politike që kanë tërë autoritetin për të sjellë komisionerët, për të bërë propozimin. E kanë ligjore, kanë abuzuar, absolutisht kanë abuzuar. Po janë partitë politike, nuk është KQZ-ja. KQZ-ja ka bërë të gjitha përpjekjet e mundshme. Qoftë nëpërmjet shkresave, qoftë nëpërmjet thirrjeve që kanë bërë kryetari i KQZ-s, zëdhënësi, anëtarët e komisionit, edhe nga kjo tavolinë, edhe nga podiumi. Një tjetër anëtar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve foli me shqetësim për lirinë e madhe që kanë partitë me ligj për të ndryshuar komisionerët e tyre në qendrat e votimit. Do të sillim vëmendjen lidhje me këtë pikë, nenin 32.2 GRMD, në cilën shprehmish parashikohet që në rastet kur zëvendësimi kërkohet nga forcat politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka drejt as të kërkojë arsye dhe argumentim lidhje me largimin. Kjo për mua e mbyll gjithçka. Po keni thënë që nuk janë trajnuar etj etj, po ju them që pamundësia e trajnimit lidhet ndër të tjera edhe me këtë moment. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të mbajë së shpejti raportin mbi procesin zgjedhor të 2009-s përpara parlamentit, ku gjysma e sallës me vendet e deputetëve të opozitës socialiste kanë mbetur bosh prej afro 6 muaj për shkak të bojkotit. Ose Beja dhe Odiri e thot shprehimisht në raportin e saj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë një punë profesionale në administrimin e këtyre zgjedhjeve. Pa bile edhe në kushtet e kufizimeve kohore. Përgatiti dhe administrojë zgjedhjet me profesionalizëm. Mbledhja gjatë dhe me debate e komisionerëve të KQZ-s risolli edhe njëherë në qendër të vëmendjes së opinionit një mori detajsh nga procesi i kaluar zgjedhor, ndërkohë që presidenti Bamir Topi dhe kryetaret e dy partive më të mëdha politike në vend po zhvillojnë bisedime për të gjetur mirëkuptim mbi hetimin e zgjedhjeve dhe ndërprerjen e bojkotit parlamentar nga socialistët e opozitës. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.